Takimi I miqve të Sirisë I mbajtur në Londër për bisedimet e ardhshme për paqe në Siri ka hasur në vështirësinë e opozitës siriane dhe të Arabisë Saudite. Opozita siriane në mërgim kërkon largimin e sultanit, siç e quan ajo Asadin, ndërkohë që Arabia Saudite ka bërë të qartë se nuk do të bashkëpunojë më me Shtetet e Bashkuara për luftën në Siri. Ministri I Jashtëm britanik William Hague, mikpritës I takimit të 11 vendeve në Londër, tha se është jetësore që opozita e fraksionuar të marrë pjesë në bisedimet e koduara Gjeneva 2. Opozita siriane është e fraksionuar, ndërkohë që shumica e rebelëve islamik që luftojnë në Siri nuk e njohin opozitën siriane në mërgim. Sa ka që Arabia Saudite përmes shefit të saj të shërbimeve sekrete deklaroi se do të ketë një ndryshim të madh në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara në shenjë proteste nga mosveprimi I perceptuar amerikan për Sirinë dhe përfshirjen e Iranit, armiq të Arabisë Saudite në lojën diplomatike. Sauditët kanë financuar dhe armatosur grupet që luftojnë në Siri. Ministri I Jashtëm britanik tha se nuk ka zgjidhje ushtarake për konfliktin sirian dhe u kërkoi sirianëve të bëjnë kompromiset e domosdoshme për mbarvajtjen e një procesi paqësor.